Fitoi Big Brother VIP Albania. Mediat italiane shkruajnë për Ilir Shaqirin. Emisioni Big Brother VIP Albania i erdhi fundi. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Dhe fituesi i parë i këtij edicioni ishte balerini Ilir Shaqirsi. Ishte balerini Ilir Shaqiri, kurse në vend të dytë aktori Donald Veshaj. Me sa duket, fitoria e Ilirit nuk bëri buj vetëm në Shqipëri, por edhe në mediat italiane, ku është komentuar gjithashtu shumë. Në Itali, emri i tij tërhoqi vëmendje pasi jo vetëm sepse balerini ka një karrierë të gjatë në atë vend, por edhe prej ish aktores Emanuela Morini, bashkëshortes së Ilirit. Disa portale online italisht shkruajnë se momenti kur Iliri u shpall fitues, u shoqërua me të brohuritura lumturie dhe emocione nga gruaja dhe vajza e tij, Emily. Kjo e fundit i dedikoi një këngë të atit që u transmetua gjatë kohës që Iliri qëndronte brenda shtëpisë më të famshme në Shqipëri. Rikujtojmë se në natën finale, Emanuela erdhi për të surprizuar Ilirin, i cili pak më vonë doli fitues nga shtëpia më e famshme në Shqipëri, në një luftë kok më kok me Donald Veshaj.